بسم الله الرحمن الرحيم
Krahas kësaj përgjigje të profetit alayhis salam, ky grup I vogël prej sahabive do të përzitej shumë, do të dëshpërohej vetëm për faktin se nuk do të kishin mundësi të merrnin aktiv pjesë në bisedën. Dhe ajeti I madhuar në vazhdim të përshkruar në vendin e tyre, do të thotë të vëllëve. Ato u kthyen prapë të fidu wa alaykum të fidu min ad-dam. Ato u kthyen prapë ama sytë të tyre lotonin sepse nuk gjenin diçka për të kontribuar. Ky është një moment, ky është një panoramë të ndërtuar dhe motra e sahabëve dhe e entuziazmit dhe dëshirës të sahabëve për të marrë pjesë. Në lidhje me këtë grup, profeti alayhis salam pasi ishte larguar nga Medina, sahabët dhe shokët e tij që ishin pranë do t'i thonë: ta dini thotë se pasi jeni larguar nga Medina, aty ka një grup I cili është me ne. Por ama, sa herë që ju shpenzoni diçka, sa herë që ju kaloni një rrugë, sa herë që ju arrini në fitore, ato marrin pjesë me ne. Padyshim, të na tregon se sa e rëndësishme është ajeti, por gjithashtu na tregon ajeti edhe një referencë dhe një mësim tjetër se sa e rëndësishme është mbështetja për me ecën në rrugën e Allahut. Të nderuar vëllezër dhe motra, realisht, siç përmenda në fillim, nuk synoj përkundrazi thoj të kontribuoj vetëm se prej ditës së parë në Tezani, pa frikë mund të them se qëllimi parsor ka qenë nëse sa të pak një person. Do arrija që Biblia atë ndjenjën e kauzës, atë ndjenjën e brengës, për mua këtë do t'ishte momenti më I bukur. Nëse do të arrija që qoftë edhe një personi, do arrite sa të pak të prishë gjumin për hyrjen të Zotit, për mua kjo do të mjaftonte. Sepse, siç e di, siç e shohim, dhe nuk kam nevojë për shumë fjalë, ne jetojmë në një kohë që materializmi, egoja, individualizmi ka rikthyer. Pra secili thotë ënë. Ose shumica e njerëzve thonë unë. Dhe në një kohë kur materializmi ka rikthyer, të shohësh xhamate të tëra që e kalojnë vetën dhe sakrifikojnë me jetën e tyre, me pasurinë e tyre, për një mirësi ose për një të mirë të përbashkët, është për të admiruar dhe vetë I dashuri I profetit alayhis salam I përgëzoi këto. Teksa të thotë tu buhul burave. Përgëzoi ato që dishin, ato që janë gabim. E kur ky profet alayhis salam që janë për gabim, do të thotë alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Garibët, ato që dishin, ato që në formatin e zakonshëm nuk bëjnë pjesë, janë ato të cilët teksa tjerët prishin, ato rregullojnë dhe drejt ato që kanë prisur për tjerë. Të nderuar vëllezër dhe motra, në filozofinë, në pozitivimin e besimtarit, dynjaja është provë, trajë, diçka që mbaron dhe ahireti është ai dëbanimi I përhershëm. Dhe besimtari di që atë pasurinë e përkohshme dhe jetën e përkohshme di që ta kthejë në shërbim të përgjithësisë. Sepse ne di që njeriu është I kufizuar, sa do ta ketë në jetë, për mirë ose për keq, aftësia e tij është e kufizuar. Ama nëpërmjet një jeti, ne mund të arrijmë të kalojmë në kufit tonë. Dhe rasti më mirë, atë që ka kemi gjasa dhe të jemi, është shembulli I natës së katërt. Pra, kontributi, mundi që ne japim, ibadeti që ne shikojmë natën e katërt, është në një masë të caktuar. Ama ajo s'ka presin të marrë. Atë që Allah më na përton është shumë më tepër se sa kontributi që ne japim. Prandaj edhe është e rëndësishme që robi ta mbajë jetën e pastër. Prandaj profeti alayhis salam thotë: "Nije të bukmin
خير من عمله. Niyeti i besimtarit është më i harrit se veprati. Të ndërlozëm dhe motra e përkthyer konkretisht në shembull, çfarë do thotë? Shumë e thjeshtë. Një fram, një punë ose 2 rekat namaz, të bëra me sinqeritet, janë më të harrit, më të mira dhe më të pranuara tek Zoti sesa 100.000 fram pa sinqeritet, sesa 100.000 ose 100 rekate ose 1000 rekate pa sinqeritet. Pra sinqeriteti është një elixiri që punët tona i jetë vlerë. Pa atë asnjë vlerë nuk ka në punën tona. Të nderuar vëllezër dhe motra, neve teksa shikojmë portretin e Kuranit, na dalin në pa 2 profile. Na dalin 2 profile besimtarësh. Një besimtar aktiv dhe një besimtar pasiv në doni quajmë. Besimtari pasiv është ai që pasi ka besuar, mjaftohet mbas besimit të tij me ato farzet, me detyrimet e veta individuale. Ndërsa profili tjetër është profili i besimtarit aktiv. Ai pasi thotë që besova, ai pasi kryen detyrimet ndaj Zotit, ai përsëri nuk i ditë ndalet. Dhe në lidhje me këtë Zoti Madhëruar vetë thotë dhe e sqaron se nuk janë të njëjtë këto 2 profile. Teksa thotë në surën Al-Imran, la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minin, nuk janë të njëjtë. Ato besimtarë prej besimtarëve të cilët ulen pa pasur asnjë shkas. Dhe profili i dytë është ato që wal-mujahiduna fi sabilillah. Ata që japin përpjekje në xhamidët ose ata që japin përpjekje në rrugën e Zotit. Zoti Madhëruar përmesh 2 aspekte si ta thonë. Dhe thotë Allahu Madhëruar, faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja. Zoti Madhëruar, ata që përpiqen, ata që japin përpjekje në rrugën e Zotit, Zoti Madhëruar i ka dalluar ato me gratë. Dhe gratat e Zotit Madhëruar nuk janë gratë që në kuptojnë. Dhe aspekti i dytë që Zoti Madhëruar i dallon është se atyre që janë aktiv, besimtarë aktiv, Zoti ka dhënë ejron adhime. Pra, Zoti Madhëruar lajmëron se të 2 profile i ka premtuar të të japë xhenetit, ama besimtari aktiv dhe të japë edhe një shpërblim më të madh. Të nderuar vëllezër dhe motra, në kuptimin e saktë islam, dhe larg diskurseve mediatike, xhihadi i vogël është shumë më tepër se sa diskursi mediatik që ne dëgjojmë, ose që përbohet me qëllim por në mënyrë të gabuar. Xhihadi i vogël ose ndryshe xhihadi nuklear është çdo përpjekje që besimtari e bën për të ngritur atë pengesë midis robit dhe Zotit. Dikur kjo ka qenë mbrojtje, dikur kjo ka qenë angazhim, dikur ka qenë një ekspedit, dikur ka qenë një ftesë. Dikur vjen dhe në formë e një iftari, dikur vjen dhe në formë e të dhuruar, dikur vjen formë të ndërtuarit, një shkollë, një rrugë të shkollarit. Ama, për të arritur që ta bëjmë me sukses të xhihadit që përbën atë përpjekje, robi duhet të bëjë rrafar ose duhet të pushojë çfarë neksin e vet egon e vet. Pa arrit xhihadin e madh të mundi neksin tonë, nuk mundeni që xhihadin e madh e tjetër që kemi të mund ta bëjmë. Të nderuar vëllezër dhe motra, siç edhe përmenda, ky xhamat tani ka ditur dhe ka treguar në vepra se çfarë do të bëjë dhe çfarë ka bërë. Dhe të dua të rikujtoj se sa vlerë ka në qenër i pari, vetë profeti alayhis salam. Ata të cilët sahabët e parë i mbante në ndryshe nga të tjerët. Kjo nuk ishte për disfavorizim. Kjo ishte për të dhënë vlerën e tyre. Teksa pyetej për Ebu Bekrin, thotë mos na ngacmoni shokun tim. Pasi ai thotë për mbështetje për të
tjerët në kundërshtuar. Njëjtë ai që Zoti shoqë i kënaqur me të. Siç e di, gruaja ka natyrën e xhelozisë. Dhe edhe pasi kishte duar jetë Hatixha, Zoti shoqë i kënaqur me të, profeti alayhis salam vazhdonte dhe e përmendte Hatixha, pastorën e parë. Dhe normalisht tek Aisha diçka kishte lindur. Dhe thotë, ndër bashkëshortet e profetit alayhis salam, atë që kisha më shumë zili ishte Hatixha. Dhe një ditë për ditës i thash profetit alayhis salam, vazhdon dhe e kujton atë grua akoma në moshë. Vazhdon dhe e kujton atë grua në moshë. Dhe profeti alayhis salam do t'i thoshte që ajo më besoi mua kur askush nuk më besoi. Ajo më mbështeti mua kur të gjithë më dolën kundra. Pra, vëllezër dhe motra, ajo s'ka bërë të marrja e flamurit teksa jetë në radhën e parë normalisht që ka një derë ndryshe, lutim Zotin Madhëruar që ky xhamat të që ka nis bashkoj me sukses deri në fund dhe Zoti na mundsoj më të mira për gjithë ne. Faleminderit Valter për të fjalë për të derës të leshëm. Tani ka fjalën Elis Ali ta motivoj me zërin e tij të mrekullueshëm me ilahi. Piccolotti rukhet Medinas, te gjamia jote erdham, ku afrovate ku bëjeshile, e kom një të sikurnu. Ti selam te vari
dhe të Medinës, të paramentova, të kujtova ja Rasulallah, ti ke qoj për neve, në athire vlezër, se besojmë edhe pse s'kemi kohë. Left e nis me të të mrekullueshëm, Allahu të ruaj të dash të jetë të shpejt. Tani japi fjalën edhe një herë të nderuar doktorët Emilia Bajramit për një ligjërat përmbyllëse dhe pastaj do të vazhdojmë me aksionin ta përmbyllim borxhin e xhamisë, ndezin dritat derisa të shkojmë pastaj pas në normale namazit të xhamis. Urdhërojmë. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأنبياء والمرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. Vezët të dashur, unë I propozova moderatorit të Arnava Saradit, po njoni tha jo se ikin, besoj kika ka sëftarin në ti. Allah ju shpërblet, di se koha është pak në shkull. Por, ajetin që lexova para jush, Allahu të gjelar thot, shembulli atyre që japin në rrugën e Allahut. Në rrugën e Allahut, ulemaja, shumica janë të mendimit që do të thotë në mbrojtjen e Islamit, në dinin e Allahut, siç është pra konkret xhamia. Ajo që vjen shumë mirë se këtu ju në Zvicër e në Gjellë, kur I përgatitni xhamian e keni parasysh që keni vend të veçantë dhe përgjithësim femëror. Kjo është e mrekullueshme. Vëllezër të dashur, bashkë me pjesën e parë, se kjo fe nuk është vetëm e meshkuj. Bile, me thonë të drejtën, muslimani pa, të vërtetë, me thonë historikisht, muslimani pa, që ka dëshmu shahadetin dhe ka besu Allahu dhe pejgamberin, mbas pejgamberit ka qenë Hazreti Hatija radiallahu anha. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ndihmu shumë nga Hatija. Kur I ka ardhë Gjibrili, kur I ka ardhë Melekul Mauti, që të merë shpirtin Hatijes, bashkë me të ka ardhë dhe Gjibrili a.s. Dhe ka thonë, ja Rasulallah, Allahu Gjelal I ban selam Hatijes, ti japish miqve se ja ka përgatit një villë në xhenet nga diamanti. Dhe zërë, është vetë unë e thamë e lujë të gjopë, nga Allahu dhul Gjelal I ban selam Hatije. Subhanallah. Qa tha Hatije? Nuk tha, wa ala Allahi selam. Hatije shumë të kumë. Tha, Assalamu ala Gjibril wa ala Rasul wallahu huwa selam. Tha selam pas Gjibril dhe pejgamberi se Allahu është selam. Subhanallah. Dhe kërbishve ja bjen Gjibril nga Allahu Gjelal, që ajo të dërgoj shpirti rahat se është duke shku në xhenet duke patur një vijë të përgatitur nga diamanti, dini diamanti, subhanallah. Dëshmori I parë në Islam është grua, është Sumeja. Subhanallah. Një grua Ummu Gjabir ishte në prezencën e pejgamberit, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ka me umetit tim njerëz që do ta kalojnë detin për ta përcjellë shahadetin. Do ta kalojnë detin për ta përcjellë shahadetin. Ajo Ummu Gjabir që ishte prezent, tha ja Rasulallah, lutja Allahut më bëj mund për tyre. Ta kalojnë detin për ta përcjellë shahadetin, për të bëu hapën në Islam, për ta përhap Islamin. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ti je prej atyre. Regahat se ti je prej atyre. Erdi koha, Ummu Gjabir, bashkë me të burin e vet,
hipër në anije dhe shkun në Kipër dhe varin e ka në Kipër kjo sahabi. Edhe ajo ka pas moshtë dhe ka pas teze, hapa, farefis. I ka lënë për çfarë? Për ta përcjellë shahadetin. Në Kur'an, surja e 3, më e gjatë është Suretun Nisa, surja e dramë. Tregojnë këto janë pak, por shumë do të flitet në ata islamofobët, të cilët thonë Islami i ka hidhur hak femrës, i keni hidhur ju dhe hak femrës, se Islami ja ka dhënë vetë. Atë ju keni shumë të temë, po për me ju uru, me vërtet për këtë pjesë që bëhen në këto vende, sidomos në këtë xhami të madh. Andaj të ndërë, Allahu Gjellarëfu, shembulli ati që jetë në rrugë, Allahu është sikur një fara, sikur një kokër gruhun, të cilën e hudhen në tokë. Bin ati një filis, dhe nga i filis formohet një kallim. Nga i kallimi pasurohet me 100 kokra. Pre nga vin 100 kokra kallimi në 100 kokra, nga qëllër një kokra. Një, mande thëtë këda i furime i jesha, Allah dhe të shtonë, jo vetëm 100, por 700 sa të bënë Allah për gjela, ja shtot ati që jetë fi se billah, ma në prasa malë në sabër. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur nuk është vërtetuar dhe njëherë, nuk është dëshmuese, ai që ka dhënë është bo fukara. Jo, ata që s'ka dhënë janë bo fukara. Njëri të me kishte hapur pak ngushtë me ekonomi, edhe unë të ashtovallë. A jepë 30 qanë, po është unë pas e gjatë se një datë me krije me bomba dhënë dhe se qanë. Subhanallah, që çfarë mendimi ka bua. Pra alhamdulillah unë kam binë, nëse këto që ka të mund, ju e keni të qarë dhe e dini, por ne vetëm bëjmë përsëritje. Jetë vëjdashu se je vetë me dorën tënde. Jetë, mos prit ti valosh fëmijëve e fëmijët dhe të apin për ty. Jo për të një vetë. Jetë me dorën tënde. Fëmijët, alhamdulillah, ka marrë për qërë. është pa riski Allah të gjëran që ka për të të. Njëri ishte pasu tretje. E pytë gëri në marë, Biro që të bështi për mu, ishtë pasu. Ta shka të bështi për mu, të bëbë ka me të andret një gjami. Ati tjeti të ti shka ke bon, që ke me bon për mu, tha një medresi. Ati të bëbë të bëti, tha polisa. Tha si përbirë, tha të të që, bëbë tha unë për ty nuk bëj kur gjohë. Pse o birë, tha bërë vetë, pëse lërë mu. Edhe se nëse kishtë qëtë, a di kur ka njësë me fanerë, a i thoni fanerë? Ka shtu gjami internë në shqipë parë, pëse shkonë, a më gjani e mërë fanerë. Edhe gjani shkonë në ndërë, baba në lënë tërë. A i baba birë hesë këndë i delë ndërë, prapë e në përlosh. Kumë rejnit e gjamia vera, thorë mirë, tha, po, të i thaj kishë fanerë, o bërë, tha, që ta bërë fanerën që tërkushtë e hecën tërë. Pra ndërë, bërë fanerën në ledë, bërë me ndërën tonë të dashë, me kryë. Alhamdulillah, vëllezër të dashur, vallahi jemi krena. Ju keni lakmi, jo xhelozi. Ahoni mos i thuaj shumë të kam xhelozi, jo. Xhelozi është haset, ja e just. Të kam lakmi, ju keni lakmi. Allahu ja shtof vullnetin, Allahu ja shtof bereqetin, Allahu ja udhëzoft ladin dhe kjo do të jetë shkakun që fëmijët e ju këtu do mësojnë, këtu do edukohen dhe këtu inshallah do të jetohet Islami dhe për si hariqë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk bëhet kiamet para se ki din të futet në çdo familje. Alhamdulillah, Islami është konë duke e pranun të tjerë, mirë po ato që janë të sëmur, ose nuk din, a njërën të dohur, por veç që folë një badihava, po kemi të folë, jo valla, nuk kemi të folë po. Alhamdulillah, edhe fjallet e hoxhve, edhe fjallet e njerëzve të mirë, e zonë vendin e vetë, edhe bonë të mësinë, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah është problem, nuk e të projë ma shumë, se di që kemi detyrën më të rëndësishme, por kënaqem dhe gëzohem kur i shoh shumë, e lusim Allahun ku xhelal në këto net që mund të jesë edhe natë e katërit, edhe Allahu na i pranon lutjet tona, e lutem kështu të dashur. Të rritë tonë, Allahu në islam të i forësë. Amin. Të mëshuar dhe tonë, Allahu të jetë shëndet dhe jetë të lumë. Amin.
Të varfërit tonë Allahu t'i pasuron, të sëmurët tonë t'i shëron, të burgosurit tonë të parfeshëm t'i liron. Barë muslimanëve në rrugët tokësore Allahu t'ju ndihmon. Zullumqtarët me zvete Allahu t'i shkatërron. Ne lutim Allahun të xhel. Neve dhe familjen tonë dhe barë musliman, nga çdo vështirësi, nga çdo fatkeqësi, nga çdo telashe, Allahu të na mbron. Azabi xhenemit të na shpëton. O sot, si që në të shtëpi tonë dhe ne me abdes, e ne jemi këtë ka kiblja për me të adhuru, pra në dua dorë, bajo në fundit është për Zot, në gjennet në Firdaus në bashkë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum selam, i nderuar. Elhamdulillah, falënderimi ka qenë Allahu që na ka dhënë dietar kësaj kategorie dhe inshallah Zoti i shton mesin tonë. Kemi sa më shumë doktor Zekiria, na mbushin zemrën ma shumë me besim. Ne jemi pjesën e parë programit baza pas digitisë të fillon programi shpejtë maraton dhe të fundojmë deri në objektin e xhamisë. Siç shihni aty 10 persona të fundit që kanë dhuru, sa përveç të fundit para vitit në 1970 tjerë, që kemi mbërrit shifrën sonte 160.000 franka. Për ta përfundu komplet çmimin 1.350.000 franka, mungojnë edhe 309.450. Edhe gjatë kohës, kur ne bëshim iftar, vishin mesazhe, vishin emra, elhamdulillah, vllazëri ishin mërzit pak se mos kemi mbyll programin dhe kanë bërë papakujo si mbyll. Programi vazhdon, ato 30 minutë dizën, ajo minusi e të duhet bëjë 0-0, ndoshta ajo sot, ndoshta pas nesër, ndoshta deri ditë Bajrami, sa më para, as më mirë për ne. Kështu që unë do të vazhdoj të lexoj të listat dhe vllazërit që jo këtu në sallë, dhe motrat që unë dam, që unë lërova klimatëria, kanë kohë ndërkohë ta mendoj shifrën sa t'japi, kush sa do, nuk është detyrim, mos të shkutoni, nuk detyrohet askush, kjo është çështje vullnetare, nuk kemi të mirë këtu për t'ju detyruar të pagoni tjetër, për çfarë jo absolutisht. Edhe hoxha e tha, edhe kreto që ata tha, kjo është çështje zemre, çështje vullneti. Le të hyjmë atë shërbes, po shkrihet ta bëjmë shumë lëvizje, ato tjetër të vazhdojnë të fillojnë të vikë të se ka vëlla. Atëherë, dividon, edhe sa ta gati, që ai i zeni 5.000 franka, 5.000 franka. Allahu Ekber. Gazmen Aliti, 5.000 franka, 5.000 franka. Allahu Ekber. Remsi Selmani Nibrit, 1.000 franka. Anonim Nivla, 1.000 franka. Sa dati më mrona, mos është në një përdes të ju i nga, ku të lezër. Familja Abdurrahmani, 1.000 franka, plus një dritë. Aziz Aslani, 1.000 franka, një dritë. Ersi Hajrullaj, 1.000 franka, një dritë. Zebur Jonuzi, 1.000 franka, një dritë. Turim Jonuzi, 1.000 franka, një dritë. Zerhat Jonuzi, 1.000 franka, një dritë. Benibe Aslani, nga Fatikoni, për pritërit e vdekur, 1.000 franka, një dritë. Benibe Aslani. Pastaj kemi shifrat 3.000 franka dhe këtu dhe që një zjarit. Mund t'jeme dhe të drera më të vogël. Çdo 1.000 frank është një dritë. Për 2.000 franka kemi leuhat me emrin Allah dhe Muhammed punuar vetëm dore në një artist hoshtar. Për çdo person që dhuron 2.000 franka, e zgjedh njëra prej leuhave. Për çdo person që dhuron 3.000 franka, mund t'i marrë të dyja set dhe t'i marrë një shtëpia vet.
si shumë dhe nesh që i ka dhonë, pak më parë inshallah, njëmën e tyre edhe Aga Skenderin, edhe unë edhe tjerë, që ti marrë t'i bajt e kona vetë i shumë. Prandaj nuk është të kufizun me 1.000-2.000, mundet edhe ma pak. Po për shtë 1.000 frank, e desi 1.000. Ta që kom disa persona këtu, konë në misjerik, se këtu kom dërë 1.000, që jo, sa ta këtu nuk dhe 3. Anonim 500 franka, këta i registrojmë për shifrën total. Pastaj kemi verime haditi nga Presheva 200 franka. Pastaj kemi përsëri anonim 500 franka. Pastaj kemi Azize Haditi 100 franka. Zejnepe Aslani 100 franka. Dhe tash është një përsëri me drita, soldat. Njëri donë gati. Shukri Haditi 1.000 franka. Bekim Dehari 1.000 franka. Ahmet Ademi 1.000 franka. Shemsi Ilyasi 1.000 franka. Nedi Mergjani 1.000 franka. Pastaj kemi një flam anonim 3.000 franka. Edhe një anonim 1.000 franka. Pastaj kemi Leçlie Saiti 5.000 franka. Familja Saiti dërë kontribuosit më të dhejnë gjamis sot, edhe në familja që i është gjimë gjamis në krize më të madhe, në momentin kër dëshë të pakojt rata e parë, dhe një nuk i gjitha. Pastaj, kemi Sabrije Krasniki 500. Gjelal Islami 250. Gjezide Zumeri Prekumanove 100 franka. Anonim 200 franka. Familja Musliu 2 drita 2.000 franka. Pastaj kemi Ferdi Gjaferi 1.000 franka 1 drit. Dhe kemi mëri shumën sote 199.000 franka. Deri tani. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Na mëngojmë edhe 370.000 franka. Deri ku ta vim sote, deri sa ta ka shkruajt Zoti imër, edhe deri sa ju të keni vullnet edhe dëshirë. Terapi kemi kohë që të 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 të. Nuk ka të vizim. Muhammed Sejt, 3.000 franka, 3 drita për siti. Hoxha Valterë me Mashqate, 1.000 franka, 1 drit. Shaban Elezi, familjarisht, për shumën greqe nga militarë ashtonë dhe 6.000 franka. Allah shpërtet Shaban, Allah të rojt e inshallah suksese. Katërmi Ensari dhe Besari. Ensari dhe Besari 4.000, baba i tyre para 6.000. Elhamdulillah që ka qënë Zotin familje me zero në së madhe, me këtë që i marë të që nuk e së të një gjamit. Aqive Gjepi, sa kishta? 3.000 Aqive Gjepi, 3 drita. Eni. Aqive Akia, 1.000 franka, 1 drit. Gaddafi, 3 drita, 3.000 franka.
Tani që nga ti edhe 1.000. Selamu alaikum, në jam në familjes tonë i 1.000 thonë nga Edam, tash shkoj edhe unë edhe 4.000 qira. Familja Gjelatini. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahil hamd. Plus 1.000 franka, Haji Burimi. Alhamdulillah, shifra të mëdha, jo në salë me 700-800 persona, 100-200 ndoshta, komplet hopër e prezent, 224.000, shumë e madhe. Fatmir Ademi, 3.000 franka. 3.000 franka. Plus 2.000 franka, 200 franka anonim, 2.200 franka anonim. Emin? Eludin Hajruni, 1.000 plus. Isa Salmani, 1.000, 1.3. Se kemi? E në gjove një tonë. Rafi, 1.000 franka, 1.3. Prej motra me më mërës në një mesajë, motra të t'i gjëjnë atë apo jo? 100 franka një motra anonim. Gjithashtu, një misafir nga Kosova jep 100 euro për djalin e vet anonim. Pastaj kemi Tefik Bajrami, 1.000 franka. Burhan Maliki, 100 franka. Haji Jakupi prej Friburgu, 100 franka. Fatmar Maliki, 500 franka. Thonë salë, a kemi të një komentar nga? Plus 1.000 franka. Anonim, 1.000 franka. Plus 1.000 tjera anonim. Mashallah, sa ta e erë forma, e s'ke shumë në që për fjallë. Ta është vishën dritarët të t'i poqë, t'i e dritë ma shumë prejnë. Dritë në atë ma shumë, dhe pak dritë. Sa Haji? Që 13? 13 drita! Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahil hamd. Allah që për te, inshallah, Zoti, Gjellik, edhe këtë botë ka përë dhe botë tjetër. Pas 13 ditëve sa të tani. Do e falim si të tërë. Parë në mu. O që atë një të në natë sotë. Unë e kom doktorin tu, i ati marrë dhe të fa. Doktorin e ka të ku, dhe të ku ati. Edhe pak, gajri i ka dhe një 5 minuta, dhe inshallah, ta shtojnë dhe pa. Kreta e që i betën është barë i roma. Mos e nëshë sot, të t'japin pas t'japin, të t'japin pas t'muj, ne dhe të bakë. Normal, e forme
pozicion nuk e ngushtojmë edhe nuk e detyrojmë askush. Ne mundohemi të motivojmë, ne mundohemi të jemi transparent, maksimum, çdo kush ta di ku jemi, çfarë na pret. Kjo është çështje vullnetare, kjo është çështje personale, çështje besimi, çështje zemre, çështje mundësie. Jo çdo kush ka mundësi. Ne i kuptojmë krejt, edhe çdo një këtu është identishëm që nuk i japim për mu as për hoxhën, japim për shpirtin Zotit për Allah. Kush ka mundësi? Normal që të mundohemi mos e teprojmë, mos e tezgjatëm. Po e mundësi në hartë i kujtë ndoshta ka nevojë me ndohet në 1 minutë, 2 minuta. Plus një dritë e një sajti, 1 franga. Edhe aqio që gjyshje njësit, plus 2 drita, 2.000. 5.000 aqio, edhe një 3.000. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, walillahil hamd. Sa mi u to, rajin nga të online, dhe në ka shkujt koment në Facebook, plus 5 drita për prindin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, walillahil hamd. Vazhdojmë, unë e di që vllazërit tonë kanë zemër të madhe. Edhe nëse ne kemi ta ndërpresim, nuk e ndërpresim. Haxhi Ziadin Osmani, 2.000 franga, 2 drita. Vazhdojmë që na duhet dritë për na duhet dritë për Nasser Sulemani, 200 franga. Sabedin Recepaj, 1.000 franga, 1 dritë. Pastaj kemi anonim lidot me nivel shkryto, 100, 200, 300, 400, 550 franga anonim, jo 5-6 persona të ndryshme. Pastaj kemi zonjën e Haxhi Qairit që nga bërë parastim për mi, edhe 1.000 plus, muhabera jeni. Pastaj kemi Haxhicën e Haxhi Alisi, Lulieta Usene, 1.000 franga. Pastaj kemi Fatlin Selmani, 1.000 franga. Zaxhire Ahmeti, 1.000 franga. Piku. Lulieta Usene, 1.000 franga. Fatlin Selmani, 1.000 franga, si vej për apsatare. Si vej për shpyrë, atje a i si ka shpyrë, të i ke votu. Se nga nga trove matematike. Fatlin Selmani, 1.000 franga. Zeqire Ahmeti, 1.000 franga. Anonim, 1.000 franga. Anonim, 3.000 franga. Time plus. Sa e në total 271.250. Qena vakët, qena rëmime të falim të ravi, dhe vazhdojmë. Ta vazhdojmë aqim i izën. A në ihnor që mati në vazhdojnë 7 minuta. Sara Ajeti, 1.000 franga. Ibadete Kadria, 500 franga.
500. Qërim, në kemi të rritë, diçka në shumë atë dhaja. Afrim Gjura, 1.000 franga, i dritë. Shiret Ademi, 1.000 franga. Sirat, si e shkërë? Sirat Ademi. Nasir Bekja, 5.000 franga. Edhe 1.000 franga anonim, edhe 1 tekbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi al-hamd. Edhe 5 minuta, kemi kohë. Deri një bëjnë që shumë bonësh, ku deri në e bëjmë sote, për krejt ata tjetë, u amë një shansë. Për krejt ata që kanë qënë sote, jam, mos jam, nesë e broma një prakturë. Edhe pas nesë, inshallah, edhe deri ditë në Berami, deri në kripën shumë, ne këtu imë. S'kemi ku shkojmë, edhe duke të ikim së likim. Plus, 1.000 franga anonim, plus 1.000 franga Haqitja Gjitë. Edhe kjo? Plus Halimi, 2.000 franga. Ikbale Ibishi vajza e Idrizit, 1.000 franga. Prej Jaho 500 franga. Aris Saidi 1.000 franga. Plus Midrit 1.000 franga. Kemi mëri 285.750 franga. Na duhen e 334, ndoshta si që duket sonte nuk mund ta përmjullim, ta përmjullim, ta përmjullim krejt. Po, a gjithë ta të me tio, ta shqipërru 300 franga sonte që të kjo rëndullim, 300.000. E këshim deru edhe hoqën edhe afozin e tim që deru këtë misafirë. Dyqin e 50 franga Skendera e Basi. Jo për 250 Se kata. Që sa bukur, 387 vjetë në drejtë. Dhe më thoni kojnë 300, edhe në besin në 307. Që edhe hoxha 300 franga, Allah e shpërndet, 3.000 franga Haxhi Izeti, të një lonë që në të shifra aktuale. Të një posi ato të verses që i dekit e vëndit. 290.300, edhe 9.700 franga. Plus 1.000. Skendera e Basi? Minusin e tërë. Në 300.000 Në 8.700 për të mbyllë maratonën e sonë. Në 300.000 një shime shumë e bukura. Zakonisht 3 kuna të të kemi pasur.
300.000, 300.000. Plus 2.000 familja Ademi. Aziza Ivazi për prindrit e vetë 100 franka. Plus 1.000 Bekim Deharti. Plus 500 Vaid Azemi prej Hinvilli. Bekim Akaci jashtë me një që së në një gjojë të shuklarë. Shkoj ka e Roma tjetër. Plus 500 franka. Po ka shumë furin e atjetër. Ja, Rahimi. Rahim Gjeladimi edhe 5.000 franka. Teknik. Allahu Akbar. Plus 500 Tuana Aron Roel Sejdiu. Para ka përgjë në gjë? Së të bëjtë, së të përgjë që mati? No, së të dalë në shumala. Sejdiu. Peshika. Nëse gjemati ka sabër, durime dhe pak, vazhdojmë dhe pak. Unë thash para të ishë donati për këtu, po entuziasmi nuk është donat. Masa nuk është donat, vullneti nuk është donat. Vazhdojmë dhe pak, se njëra ato se në kune e njëra. Nasejre, plus 200 franka. Ka ujë botë. Ermina Ademi, 1.000 franka. Të që vitin montra në Shumica i kanë edhe bura, babalar, të atë shumë ashtë qitë, po dhe të vazhdojnë shumë se të është mirë. Kjo është mirë. Ma vere aktivizojnë edhe më shumë të lartë, në kurë mo. Se djeshtë një shifrat lartë, gratë, 303.000 i kime mërë, sa më dhe 100 franka, në turën edhe 166.000 në qitë. Ne këtu mi në dalëm, që matë ku të të dalëm, Allah e ka shkrujt do shtë sonë të të zero, do shtë ati afrojni. Plus 1.000 franka. Anonim. Sami. Sami ju e përdhëmëri dhe përmotërë dhe 1.000 franka plus 1 dritë. Po që alartë si ndojnë të këpirë pa dhe të shumë me pas një pazari të që. Dhe të një për të që se ka mikrofoni po që. Salavat 15.000. Ajde të minti një të treti për 15.000 të gjejë moqë një salavat se ka zotin e një. Premtim Israeli 500. $305.600 franka.
Ose o të thotë numër minuset, 164.400 minus. Jo, unë nuk e di, gjithmonë jo në siklet pak mos i hinë hakë gjëmatë, mos se të prëjë. Deri sa e shoh që ka Allah entuziazm, ka dëshirë, vazhdojmë. Momentin që bie entuziazm nuk dua të hinë hakë asë. Moment që nesër e tjerë, e vësh pushim, edhe kemi kohë, ka kjo natë nuk përsëritën, ne jemi çdo natë këtu, po entuziazmi nuk është çdo natë tjetër. Ki borxhi është i joni, kolektiv, i këtë bashkë. Është borxh, ato ta paguajmë. Tanë hoxha e momentin e parë që netët e fundit të Ramazanit, netët më të madhërisht të vitit, ku inshallah është edhe nata e 4 të ritonet edhe se vapet janë shumë fiq. A një froka që japim të net, do të ka vllai ka dhe 70.000. Çdo net. Me e thonë pas të netën me 7.000. Koha ma e mirë për po pazar. A gjitë që a i edhe 1.000 për babën dhe për nonën, inshallah ka Allah 70.000. Me 1.000, arriva. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hoxha sa të vi, edhe 1.000 plus një dritë. $400 valon Zumeri, se si do të shoh atë gjashina, dhe ka qik 308.000, po e? 400. Jo 400, një eki. E tjë. Edhe të tre qautë i thonë. 308.000 që qa shifre e bukur. 2.000 janë shuta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mashkur që të shumë jashtë, Ajde sadat, edhe 1.000 sadati, edhe 1.000 kamber arifi, me sigur. Një sy edhe njerë, ajtë se njerë. Shemsi Iljazi për prindrit edhe 1.000, 313.000. Samet Ramo 1.000, 314.000. 1.000 janë në. 1.000 janë në. Edhe 1.000 anonim, falenderit Valon. Tani thon valoni kështu. Se tani thon valoni e shumë. E shkruajt e Valon Zomeri 1.000. Shkruaj. Anonim e Anonim Valon. Po vallahi i ka. Nuk bëjnë shifra drejtu. Nuk ose ti duhesh ti nuk bëjnë shifra. A ka edhe një anonim tjetër?
Ska. Mirë. 5.000. Hoxha të këpir. Plus 5.000. 5.000. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Premtim plus 500. Tash sa datë vjen një dritë premtimi se peshi i parë dhe peshi i tash u bënim. I strit. Pejtine dritave dhe më duke që ka një sërë greje në durë. Një durë sa përgondi më durë më duke që në greje në tërma. Gua që aki, atë në vetë i marë në dorë. Miro, të të dhezi dritë në gjë. Qendrim Ahmeti, Nimi. Babo. Ja, hoxha po s'ka bo. Jo, alhamdulillah, vërtet është jo për mu. Si kryetar, unë si antar i xhamisë, si xhamat, për çdo njëri prej nesh këtu, edhe ato që janë do të jemi krenar për një kohë, për 2 vjet, të arrish gati 3 milionë që të zgjidhra ti paguash. Kjo është mrekulli. Ne nuk bëjmë gara me asnjë xhami tjetër të zgjidhur. Ne kemi punën tonë, gajën tonë. Po e shohim nuk është e lehtë. Asnjëri prej nesh ndoshta para 2 vitesh nuk e ka besuar si njeriu që mundet për 2 vite të mirë të para. Po Allah i madh ka çu mirësi, ka çu bereqet, ka dhënë pasuri. Unë nuk jam hoxha xhallar, api fetva për të punë, po aty i dëgjuatarë më mësuan që çdo parë që jepet për xhami, për Islam, Allahu e kompenzon shumë fish. Dhe besoj pritjeve i ime dhe krejt ju e kini ndjerë. Askush ndoshta nuk e besoj që botë nga rapse ka bërë. Ne i të kemi krenar. Për tonë që kemi mëri për 2 vjet, duhet jemi krenar jo sot, po edhe për 100 vite të ardhshme. Ne po blejmë një objekt në mes të vetë sikonit, që do t'jetohet me 100 vite kur ne na është harru emri. Jo që nuk jemi po edhe na është harru emri. E vemra jo të bese qatë. Nipa tonë, besa tona, do t'a shpenzojmë për mësu, gjuhën shqipe për mos e arru, për mos u asimilu, shkronje të Kuranit, hapën e Kuranit, ku në këtë objekt që krejtë ne i bashkë jemi bo shkak që ta pagojmë, edhe atime të valetsojmë, që mos kemi frikë, a kemi një gjami tonë, a jemi në qira, a qesin nesë, a qesin pasë, se jo, s'ka fjallë nëmë që i qenë komitu, se kjo është pronë e tyne, kjo është pronë e xhamisë të Cikonit, pronë e Albaqit Islami që përkru Farajnë, vakuf që do tjetë dhe sa tjetohet kjo tokë. Zotë është për blefë të ide dhe përkru të qëtë. Allahu ashtoft shumë fishë. Vazhdojmë edhe me disa tjetër tjera që ka ardhur, pa boni Allah, do shta t'i kushe edhe është mërzit se u bo pak kohë gjatë. Vullnet flashi për e leshte, leshko, 100 franga, edhe 1500 franga, u bon 600, edhe 400 i shtonë kushtrim shenjë, 1000 edhe 1000. Unë ma uqë. Me leje të zorit, që të këmë të një fjallë. Unë të kurta se në arrot emri, unë nuk besoj, se një këtu të dëshmojnë se gjishit ta unë në rusin kone sa hata për të tërë, për të të mira. Allah i shallah në shqipëren, në dinjarë, në dinjarë. Amin, amin, inshallah, dhe drejt shpresa, qëllimi, pëse po e bëjmë, do të njëse për investimë është, jo për të marrë emën në njerës këtu,
se asë njëri kënej nuk shëton të vetë në 20-30.000 franka për pare. Po inshallah, e nga tonë shkruaj me Zotja dhe atë të mesin për gjithmonë edhe shpërbimi këtë vetëm se xheneti. Elian Selmani, 1.000 franka. Sara Ajeti, 200 franka. Nafi dhe Ehad Gjemaili, 3.000 franka. Nafi dhe Ehad Gjemaili. Dashmir i Bishi edhe 1.000 franka, Dashmir Allah Shidek, inshallah gritë sa ma shpejt kalon. Dashmir i sonë në që tjetë këtu me ne është përgjegjës për financat, Kryesi Xhamis, po fatkeqësisht ishte në gritë. Po edhe me gritë nuk ndalet nga shumë mesazhe dhe kontribut. Alisa Sulejmani, 100 euro. Atëherë t'japim Enisit edhe një ilahit nga të ndohet, edhe ju të apohet edhe 3 minuta për njerë. Bas ilahit, së dhe një pyjtje, koma ka të këtë dhe të vazhdim në namaz. Ato ka pjesin tash bas ilahit, së dhe. Tashurin në zemre ka, sigurun asku shuk të dan, veç njërën në zynet pa, më bafsha për ty Rasulallah, veç njërën në zynet pa, سلام تبعت يدنا يا رسول الله سلام كما الماضي مدفع يا حبيب الله شباب ترانا أمين يا نبي الله يا رسول يا حبيب يا نبي الله سلام تبعت يدنا يا رسول الله سلام كما الماضي مدفع يا حبيب الله شباب الكرام أمين يا نبي الله يا رسول يا حبيب يا نبي الله que ton attitude te passant et dit quand ta folie virtue embrite zanine neshon betrayo te sunnetion embrite zanine neshon betrayo te sunnetion سلام تبعت يدنا يا رسول الله سلام كما الماضي مدفع يا حبيب الله شباب ترانا أمين يا نبي الله يا رسول يا حبيب يا نبي الله سلام تبعت يدنا يا رسول الله سلام كما الماضي مدفع يا حبيب الله
plus 1000 franga Valmira i Bishi, Rubin Gjeci 200 franga, urna besami, duhet na lësh pa fat të vizën, urna. Plus 1000 Rahimi për motën dhe për hapërin. Shkruaj të kushtim? Plus 2000 Ali Bebia. Teresa? Sadat, po shulej më në ty taksirat, një në ti. Plus 2000 Armini. Armin. Plus 1000 Muhabere dhe Haba Elezi. 1000 Muhabere, 1000 Haba, 2000. Haba Elezi. O veç Haba, falë, Muhabere jo. Ok, dakor. Muhabere më shkruaj me në. Niqe një. Plus 400 Brendim. Što bi mi napišite bez gledajte li sada tjetër kad ja piši? Jo. Unik duat vejt deklarovan, jo. A to se bëj. Anonim peshin, Anonim peshin. Anonim plus peshin. 110 franga Zejnete. Ushtrim. Gjemati ankesën ka këti shumë e dashur, unë dhe shpejt. Plus 1000 franga Vonleta Demi. Premton Liti plus 100 Premtimi. Premton që mund të të rafshore. Sa që nuk kam e zere la teshto. Sa u po? Premtimi të shkëtet. Prečje të zëtë, da? Shumë në në prečje të zëtë. Shumë se da. Shumë. Gjo, ta kjeri këtu tash, se kjo në më shkuk shumë e të projekt të hojnë në atë njësve. Këqinë të me shumë shumë e bukura. Unë i do kifë të numrat me shumë numra, që në zbajt me i të lajë. 336 740 që pas në njëse rrapa, ato dhe në një. Unë thonë, për sonde, ta ambarëm me kaqë. Veto. Shtuar plus 90 Premtimi Strefi, edhe për sonde ta ndalim këtu, Allah është për blef krejtëve, ma bëni halal, që u komin hak, u komar po, ato tjerë që vazhdojnë në shkrujnë dhe bëjnë telefon, mos u përziti, do të registrojnë krejta, nuk do t'i lexojnë në kaqë publikisht, do t'i lexojnë një senrova, në shëpërma pak qëma, po do t'i lexojnë krejta, ju që t'i jetin telefonë dhe që shkrujnë mesajën. Unë shqyqoj rastin në njërë të falenderoj, të kërkojnë ma bëni halal, për kohën, Allah është për blef, javi fjallën doktorit e rënjerë, ta përbyme një fjallë përbyse dhe pastaj vazhdojnë në namazin e jatësis, në travis. Zotë është për blef krejve,
Allahu pa shpërblet do të thotë e na direkt inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Unë di se vetari më shumë ka qefi për formë se unë. Kjo dëshmon se shqiptarët e duan Islam. Po, shqiptarët vazhdojnë të duan Islam. Çfarë duhet të bëjë? Tre herë vazhdon në binarë të vërtetë. Kjo është pikë. Nuk thonë të shka, dini që të lëtë. Nësë rëndin rogë i ishtë të gjëmada, dini që të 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 ishtë, nuk e tim, kështë në pësë se të një gjini. Thanë, hajde dhe një qetër i thonë, e dim. Tha, gjëmada, dini që të të zëri. Thanë, e dim, tha, mësi e dini që të. Njëmi i shumë këse i menqë. Tha, të ndonë, disa që i thonë e dim, disa që se dim. A dini që të të thënë po, në disa e din, disa se din. Ka shumë kohë e ato që e din, në të të thënë në din që se din. Të ndërru, në Turqi është një gjami. E ka enë si kur të kisha në granë. Gjami e banerin, si kur të kisha në granë. Vene në që do me thonë. Sa herë për i shku me në honë për të shka, për këso si e kimi në në një kasën e zi, a i të bëllë sa për shtonë të qita. Ka të ola piti gjemi në gjemi tjetër një kutim. Nëse, si kur i kisha në granë, ka lehën qita tjetë, me të të honë të të në gjemi. Si kur ta kisha në granë, për me thonë e ka kërësim. Atje të në shku për shtë një lartë në zikavë, i themi atje është në gjemi në banemi të të nësës. Jo të hanë gjimë. Kishin kom dy vlezër, njën e kishë një dohanin në nëse makri, për pas e këto jetën zbashku, a i blejt cigare ki dojë pare të veç, a i blejt cigare ki dojë veç, pro në njerë, a i kishë bush më shni me dy kje kishë baru një gjamë. Për fund, në gërur, vëllaj, ne, thëmë dhe një, dhe që një krenar, një këtë gjenë, që kemi me këtë të vi, por, krenar në tjene edhe ato që dhe vinë marra pak me ju, që keni bon këtë në marrë shumë. Kjo është të pavdekshme. Ne të pari, karshime të tjere, me kujshit, edhe këto të një falenderu. Po nga dhe një falenderu se në mirë presën, a ka orë dikush, e dikur e një njështë, a ka orë dikush, që ka kërën kjo këta? Jo, subhanallah. Pse? Se ato kanë bindje se ne nuk të bëhen një përkeqë. Në lutëm, ne jemi këtu ambasador, jemi delegat, në di aspekte, të fesë islame, që meriton të jenë ishtu dhe të konvirtohen të ndërshën të jemi shqiptarë. Dhe të përcim të një kësë një tregim shumë që një musliman në Stamboli kishë vendosë për shumë haqë. I kishë e marë 40 lira ari për vete, për shpërënzi me dreta, sa 40 lira, edhe 40 lira i kishë marë një donë sadakarë, 20 Medine, 20 Mekje. Sa për që fukara me një varë, në suqesot. Kur kishë arrit në Shamë, kishtë të dëgjuhë se për udhe ka hajnë, dalën i plashqitë. Edhe kitha shumë pare. A i këto që i përmarë për sadaka të i lonë, a këto që i la dilma. Po ku me i lonë, kur më rritë artarë gjithë, argentare, kur më rritë, thotë të e në snafë. Edhe shqiptonë, edhe e parë një mashallah janë po qësini, hindi, selam aleikum, selam. O nga thotë shtuk e kam punë në thamë, nuk të t'i lonë të i emanet 40 lira, e ku të vrejtë, ku të vi prej haqë, ku të t'i marë, s'ka problem të Allah. I mund nga të rëtira, i vëshirë me një ndi, edhe shtu më rapa se për e la, më rapa një të Allah, shtu, i vua ti tha ku të vi. Nëse nuk ja vua, tha që ku i ki. Këtu i tha i ki, e manit. Shkone e kërë, kur vinë dy shqip të gjanë, të i gjallë të në tha, hinë të prejtë. Selam alaikum, selam alaikum, që se një fejtë. Tha Allah, tha më njona i haqijë. Tha cili haqë? A i betha që t'u lashtë të të tira, jo betha gabimi e, jo gabimi, se o gabim, familua, prinqetu. Shkon të shpija i merë 40 lira, duke qenë bitu se s'ja ka donë. S'ja ka donë në këtim 40 lira. Shkon të shpija i merë edhe jabje të të no. Ta bishti si ke donë të unë, a më qërë, me si ke vur dhe i donë, me si ke hipi qarë, që të bëjnë të me. I merë, tu të hezë, kur të hezë e shërë të qërë, kur hi, a i thapokio është selam alaikum, ajo normal, alaikum selam haqin, s'kalo dhe zoti ka bu. Aj, taksirat, unë kom gabu, në të shka, shtu,
hajde në dëgjoni këtë. Shkon aty, i thotë i ma falë se unë kom qenë gabim asy, ta unë i bafa, unë e thash do të i ngule konë, e thash o pika, kjo është mesazh. Tha mi, pasi ti që i bindu se s'ti kom dhonë ty, pse ati të shkove i more, edhe një prunë, ta e di pse, në një qëmë, ha? Mos shkosh në Stavrof të thush, banorët e Shamit ishin hajdut. Banorët e Shamit. Ha? Mos bëjmë në të punë të thënë musliman. Se njoni e bonë, dhe në thëtë njoni filon. Musliman. Një shqiptare për një gjest negativ, shqiptare. E për mes mënzi dinin tonë, mes mënzi kopin tonë, gjyshat e së gjyshat tonë, e vendit ku jetojnë, e fejnë që e besojnë, dhe dhe që i shumë preciz. Ajë, për hatër mësja që se emni e ketë Shamit, pa bujti 40 lira, që ka rrugën vendin e qytetit, vendin dhe ligjes, edhe ne, elhamdulillah, përpese, jemi pozitivi të tërkim. Unë në fërët e ne lesh malë pa u, nuk ka, po në ati, ama kjo, që kjo pami, kjo panoram, të regon se shqiptarët e du dini në Allah. Allah ju shpërdef, dhe insha Allah se shpeti dhe takohemi Një në vënduarit e parë. edhe në duar dhe shqërë sa të elimi këtu. Isha në gjenet. Allah! Allah shpërblet, koq, Allah shpërblet, koq botë e lahire. Shfarë bërë e do, edhe shfarë më tonë dhe të kajnë. Fatu e të sami. Të ndërë shumë, e zoni, edhe nisim dhe namazin.